O, mirë mbroma. O, mirë mbroma, mirë mbroma. Çka shtin ashtu në xhep paret a? Jo, ma fa pare letra pa lidhje, fatura. A letra pa lidhje, e, mirë. Fatura të rryme se po vinë dënime, plot policia na mytën. Na e. A, urdhno. I na kon ditëlindjet një shokit. O, a, a u knaqt? Qysh jo, i ka bo 50 vjet. Jo. Tash po bojnë hajgare me to. Kur po hen derë, po qumë, baca më nërë dhe o lëdhe, baca më nërë dhe o lëdhe, po dhe në kje plakë, Je plakë, Ja këna organizu surprizë. A, ishte. A, ja këna bli, nëse tavolinë e këna pas që aty, mi që këna bli do longje, e i na shku m'ja bli balonat. E një torte. E balonat? A, balonat ku i na shku m'ja bli, ha. Ku i na hija e qika bëj hajgare me mu. Tha, va, në për ty nuk kena të kuq, veç të zi. Pse të zi? Tha, qysh me mja shu, happy birthday, haver, veç të zi. Tha, se ju veç gjakun e keni të kuq, se krejt zemrën e keni të zezë. Jo! Po Zoti është i madh, ne. Ha? Karma is a bitch, a kanë thonë. Ha! Eva, unë alo, po, këti mirë që ajo shuqja që ka bo hajgare me mu më thirrin telefon. Ha! O shoku jem, më ka tradhtu frajeri me një ma t're se une. Oh, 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 Koja jo, koj une, E që po thu ti me bu. Çka i the? Sa, pse a pak pun ko shpia? Që është i lonë të pia, ti lonë nenë se ninat. Po vjetë që në gjergji. Që në gjergji me e, një pijat me me qenë aty. Na jem. E pas ke rahatu, e pas ke qetësu. E kur ta lisa bo, se ma kthej, balonat dhe ke spi duhet këtë që me rizi dhe ke se zemën e keni zezë. Edhe që shtë gjithë ditë me djemë po shëtit në. Po, aremi kejtë zemrën e bartë, tash. Kreme të, po, si kreme të. Si kreme. I dyshim të, po, të, po, që djali vogël e të ngushëm. A po, a? Ajo shumë djali mirë. A, shumë mirë. A i modhi. Çka i modhi? Çka u bo? U martu bo. O, po shumë mirë. Po çfarë mirë në em. Po ja nisë e sill ngesh tani në rolet e sill, po rrë. Më kanë dënu policia? Jo. Ha, më kanë dënu policia. Çka bone? 200 220. Jo, me telefon dur. Edhe ma keq. Jo, Naim, i përshëndes krejt policinë e Kosovës. Se pa faj nuk dënon policia. Jo, absolutisht. Qysh më kanë zonë, fort dhe Naim më kanë zonë, a? A? Ja, po s'kallzej. Qysh ndodhi? Kur kom pas ardh prej Gjermanie më kanë dënu, jo qëtash. A po, a? Se kom pas shku një në Gjermani me rregullu gjendjen financiare. A po shumë mirë, ani? Tani më kthy në Kosovë. Për çka? Me rregullu gjendjen emocionale, bo. Se nuk dashke Gjermania, nuk e dojshe Gjermanina, çka? O, kesh të lujtë Gjermani, o, Naim. Po? Qysh, unë e dojsha Gjermani. A ti e dojshe, po? Po Gjermania nuk më dojke mu. Pse? Se Gjermania e don punëtorin, bo. Jo! Punëtorin e don, dembelin s'e don, bo. Ai që s'punon në Kosovë, ai s'punon as në Gjermani, bo. E kur të ktheva me një në mërë, me telefon dorë të full, halo, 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 të rrethi bob një polic. Unë po më këshe, po mje për parë si njoni, unë pja bëja tina, a po hen ti? Ai ma bike, a po hen ti a unë? Ai, Ha. ish kon ai ish kon të më thonë që policin ko kite guma. Ha. Ka nalë polici qetë. Tha zotni, 100 euro tiketa. Oh. I kishin montu tash kamerat në për qytet. 100 euro tiketa na em. Tha e pagun para 15 ditë, tha ki 50. Ha. Ma e vogël dhimbja. Po dhe. Kur më ka thonë plus edhe 3 pikë, Oh. A, ma ka mytë nonën. 3 pikë. Thash, kur t'i bëj edhe 7 bëhen 10. Çka fitoj? Tha, kur t'i bëj 10 pikë, tha na ta morëm kerrin ta çojna në muze. A po? Ta japëm dhurat një bicikletë. Ah. E, në rebo, kam në mësim bicikletë. E, na em, këmi që Miria po do me shku në Amerikë. A? Po. Ku do që shkon, apo den? Aha. Shkoj Miria në Amerikë. Ku me kërku e Republikë. E, Republikës po Kosova. E, moti është kjo Miri, mojnë men se shkosh në Amerikë, ose ku do që shkon, Po, apo den? ku do që Ku do shkoj? që shkon, ku do simin me veti. Fol me Naimin internet për lezeti. Ah. Lujma, lujma, lujma gishti, mirë po lunë ma knaqe shpirti. Lujma, lujma, lujma gishtin, mirë po. Omer, sysh i Teutës qaqë. A peshe, a peshe, a peshe, një vetë. A i keni lonë zemrat, a? Qka, po keni frikë që po shkon opozitë? Qata, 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 Hajt, ma mirë pa zemra. Se zakonisht hisi me zemra dhe unë menojsha që po plotësohen. Ama unë e kom zemrën ma të mirë, qyre. Edhe zemër edhe krah. Që? E po me shqipon zemrën. E, u ku, ku i thash Hyrës, oj Hyrë. Bënu gati se po vi me të marrë po shkojna dikun. E çova, e shkova, e prit. E prit, Naim, qysh thojnë një farë fjali, ish pas dek njoni tu prit. Po, Qashtu, në kesh tu dek tu e prit. Dy sahat. Kur dikur ma në fund dul, a qka u vonuve mëri që ka që shumë? O Naim, unë me kry, kom ranë te pjastokit. Po? Pa dhe dy e dy sahat. Oh, mama. E mora me kere unë nisëm. Ah. Oj, Hyrë, merre me men ça ndodhi. Një kojshi jemi kurrë nuk e lanë kerrin e vetë. Kur bre, po. Ju kish bo më zvet. E të marr me gisht temin e të shkoj në pluhën dritares. T'ja shkruj, a ka mundësi me m'la? Ah, nesër Naim unë e klap n'kerr një letër në kerr temin. E marr e lexoj, po thot, s'ka problem kojshike kur dush, veç hajde ti se me gjithë qef të laj. Ka më një kushi. Eli me, kom zbulu diçka. Çka ashtu? I kom ran fije. Voja është ma e vjetër se pula. A e di pse? Pse? Se vot i hojna për kaftjall, pulën e hojna në drekë. O, zatë mina që po fol për ushqim. Që po hina në qatë marketin që aty, blena diçka të marrë me vete se po të shkojna në katun e po të knaqë me pak. Oh, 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 oh. Po kur ma mirë s'ki folë mëri, kur ma mirë se o pasha zotin. A e din bre që krejt po shkojnë dika. Krejt, veç une po ju shkoj nerva atynve të mive. Po përpos tana, tana, po ju shkoj nerva. U çova, unë e kishe me qitë çaj, e pja bëj burrit tem. Tash çfarë çaji po don se ai herë pin ashtu herë kështu. Po. Kqyr ma çehrën, qit ma çajin. E kqyra, e kqyra. Tash po më vjen shumë keq, çaj bajat nuk kam. A ki jemi, po më thotë mu. Zemër me bu pahiri. Jo, që naj sen, mos meno. Po. Kështu pahiri, pahiri po thom, a din, po thom po. tash. Me bu me thonë une, po ndohna pej teje. Qa kishe bo? Tash kurgjo të kisha qitë në gazetë. Po. Tha pse, qa kishe shrujt? Vorrimi nesër në ora 10. A s'ja kishe falë hiç, a? Po qysh jo, moj se rahmetlis duhet krejt m'ja falë, moj. Tu fol kena harru, për çka kena hi edhe ku kena hi. Ajde ndugoj mi marrë senet, qysh kena hec, kena mrri te vot. Pi kqyri vot 4 euro. 4 euro vot. Shumë shtrejt bre i paske qëto vot shumë. Po ta ti zoj, tha peshe qysh o situata nëpër bot, jo lufta, kadal, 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 kadal. Kadal çfarë lufte? Tash ti kotecat e pulave a pi mon në Pakistan, a në Ukraina, ku? Hajde po zotit. A une të afru te specat, 6 euro. Thash, jo, jo, ti, veç speca, a ki? Tha zuj, tha qëta janë. O, jo, nuk po du speca të musht, veç speca. U ktheva ka djathi, qka me po 10 euro djathi. Në kajmak, që aty. Tha shumë shtrejt, bre. Tha ju zuj, tha nuk janë shtrejt, tha po ti ke martu ligsht. Tha shumë e ligsht, a? A pe sheh qatë xhipin që atje? I jemi është. E djathin e lirë, lipë. Hajde mori kuli, thash, e të shkujna në katun, se atje të natë mirat i kem. Votë katunit, djathë shpis, speca të bashqës, të natë mirat një Allah që i ka qu, plus janë badihava, janë malirë. O ja ki bo si burri jem. Pja bëj, oj zemër, qysh kishe jetu ti pa mu? Po. Tha shumë ma lirë. Veç ki du ti mi thonë atij burrit tënd që dosti jem, Ernesti, thot, paraja mund të blej çdo gjë, por jo edhe të rrahurat e ngrohta të zemrës. Ah.